Lexues si Dursa kanë mundësi të njihen me të tjerë tituj të rinj librash nga letërsia shqiptare dhe ajo e huaj. Shkrimtarja britanike Victoria Hislop vjen me romanin e saj Ishulli, një libër me 4 pjesë dhe 27 kapituj. Një roman i shitur në miliona kopje, fituesi çmimit letrar Richard and Judy Summer Reed. Autorja ka lindur në Bromley në vitin 1959, ka punuar si gazetare në disa gazeta dhe prestigjozën Sunday Telegraph përpara se të bëhej romanciere. Lindja e diellit, kërcënimi apo kthimi janë disa prej romaneve të tjerë të kësaj autoreje. Romani Ëngjit nuk zbresi në tokë nga Viktor Canosinaj është një tjetër botim i ri. Në qendër është historia e veçantë e jetës së një gruaje e vendosur në tre periudha kohore: monarki, luftën e dytë botërore dhe komunizëm. Sfida që ajo i bën shoqërisë dhe moralit të saj fals në emër të një dashurie të madhe. Një histori për të gjitha gratë që sfidojnë kohën e tyre, një histori për të gjithë burrat që u qëndrojnë pranë. Një tjetër botim i ri në libraritë e qytetit është dhe vëllimi i katërt i shkrimtares amerikane të librave bestseller Princesha. Është ky libri i 12 i kësaj autoreje që jeton prej vitesh në Atlanta të Georgjas në Shtetet e Bashkuara. Gjithçka në këtë libër është e vërtetë. Disa prej historive janë të lumtura e disa të trishta, por ato janë të gjitha të vërteta.